ku do shkojmë me pushime në shtator ku temperaturat janë akoma të larta. Çmimet jo si në gushte, qytetet e plazhit nuk janë të mbipopulluara nga turistët. Ku mund të shkojë të bëni pushime të paharrueshme dhe me një buxhet të vogël? Në Shqipëri. Ky është titulli i një artikulli në mediat italiane. Shqipëria ka plazhe të mrekullueshme, sugjeron artikulli, por jo vetëm kaq. Nëse doni pushime malore, Alpe dhe Valbona është përgjigje ideale. Por çfarë ja vlen të vizitosh? Saranda është e bukur, por me shumë turistë. Në ndërmjetin plazhe larg rrugës në të cilat mund të shkohet vetëm në këmbë, ndërsa në plazhin e Drimadhes mund të flesh edhe në tendën tënde me shpenzime thuajse zero. Por më tepër ja vlen të vizitosh zonën arkeologjike të Butrintit, që konsiderohet vend pushimesh nga Romakët, e pranë ekzaminin e katërishut të vegjël për Ballti, ku arrihet lehtë edhe me natë. Jo vetëm mediat italiane, por edhe New York Times e kanë cilësuar Bregdetin shqiptar si një ndër bregdetet më të bukura dhe më të lira njëkohësisht.